Kriministri Rumanis Viktor Viorel Ponta do të vizitoj sot tiranën me ftes të homologus shqiptare e dirama. Kriju i qeverisë rumune pritës të shvilloj takime me krejër të lartë të shtetit me presidentin Bujar Njëshani, kriministrin e dirama dhe krejën e kuvëndit i Lir Meda. Vizita e kriministrit Ponta në tiranë në shpjes e dialogu të regullt politik me disë rumanis e shqipërisë. Kjo vizit do të bojtë mundur vlerësimin e martënjeve dhe eksplorimin e mundësive të reja për shfilimin e bashkëpunimit duke përforcuar kuadrin ligjor dy palësh. Në konteksin aspiratave evropian të Shqipëris, Preministri Ponta pritet të rikonfirmoj krerëve të shtetit shqiptar, bështetin e rumanis për marrin e statusit të vëndit kandidat në bashkimin e Europian.